të mund se të ek. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh dhe nga vjen? Maria Prifti, vin nga Korça. Unë njifem, më falë me Marien. Unë kam shkuar dhe një këngë për Marien. E qartë. Maria, këtu çdo gjë është nga fillimi. Gjitha mundësit janë të barabarta. Shpresoj që ti të kesh sukses. Shpresoj të kesh një performancë të duhur sot. Çfarë do këndosh për ne? I have nothing with me, Ustam. Okej. Maria, më pëlqen vetëm një gjë, që pavarësisht se ti ke kënduar në festival, ke zgjedhur rrugën e sprovave të mëdha, sepse X Factor është vërtet një sprovë e madhe. Absolutisht që ke një po. Patjetër që po. I have nothing, do të thotë, nuk kam asgjë tjetër përveç se një po. Po. Shumë faleminderit.